Jemi përsërisë së bashku, tashmë studion ton e ka zbukuruar një vajzë e cilë është soprano, është Sabela Hasana. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma, shumë faleminderit. Jam shumë e kënaqur se jam sonte këtu pranë jush. Jemi ne me të kënaqur që kemi në studio një bukuroshë ka së ty. Unë përpara të filloj të bëjmë një gëzuar fillimisht e pastaj fillojmë bisedën. Gëzuar për shumë vite. Sabela, mirë përshëndetje edhe një herë dhe mirë se erdhe. Studioja jon përveç se është e bukur, na keni zbukuruar edhe juve. Komplimente edhe për mënyrën se si ju jeni veshur. Ndërkohë duhet fillojmë një herë bisedën e këndshme edhe të falenderoj që në radhë të parë një natë kaq të rëndësishme si kjo e sotmja ke vendosur që ta kalosh një pjesë me ne. Shkëndajsi. Fillojmë direkt atmosfera e festave, besoj që edhe në shpinë tuaj ka pasur një përgatitje jashtëzakonisht të madhe për sa i përket fundit të vitit, apo jo? Po, normale. Si që po. Mund të zbulojmë pak në familjen tënde, ke vëlla, motër? Kam dy vëllezër, jam vajzë dëshirit, vajza e madhe e shtëpisë. Por jo vajza vlastuar, apo jo? Ja. Besoj që vllastimin e ka pas vëllai i vogël. Normal. Si ai. Që do të thotë që nga shpresë ai, do të thotë që është pak i mbrapsht, apo jo? Shumë, jo pak. Uroj që mos të kritikoj në momenti që juve të shkoni ja, shpia, ja, apo jo? Ndërkohë, fillojmë tek pasioni jo për këngën, ndonë se është përveç pjesës së talenti që juve keni zgjedhë zhanin, në të vërtet është një zhanë më i vështisë ai që më ndodhë normal, se vendosë të hysh kësaj rrugë, Sabela? Vendosë të i kësaj rrugë, të fakt kësaj rrugë, për kësë zhanë që jam i kam hirë asisht. Unë kisha dëshirë shumë të madhe, do më thonë që të shkoj në shkollë në muzikës, që të këndoja, por në këtë gjanër nuk kisha imaginu kur. Edhe nuk e kam ditë që unë për shembull mund ta bëj këtë gjë. Sepse edhe rinje sot me edhe të gjithë nuk e përqej shumë këtë gjanër, sepse jam më shumë të këto hip-hopet, qajon të tjerat. Nuk e qënë të është edhe i vështirë, duhet të pranojmë faktin që të këndosh kanto ka edhe vështirësin e vetë. Normale. Shpesh herë këngëtarë të rinj, sidomos kur i kam pasur edhe në studion time, e kanë ngritur këtë problem, por që në të vërtet, kërkon më sakrificë, apo jo, kërkon më përkushtim, kërkon më sakrificë, mund të themi që nga momenti që juve e keni nisur këtë rrugë. Duhet të di pikë së pari, sepse familje është mbështetja kryesore. Normal. Dhe besoj që një vajzë bukur si ju, ka pasur edhe vështirësitë e veta, të kaloj për yllat e vështira të jetë ndonëse të këngët, por besoj që keni pasur mbështetje kryesore, apo jo? Normal që familja ime është mbështetja kryesore jamja, sepse mos më kena tallë mbështetja tyne, unë nuk do të isha sonte këto. Dhe as në shkollë, sepse ajo shkollë përveç se donë edhe fonde, si thonë, sepse normal që donë për të kënu, për bërë videoklip, për gjëra se gjithë këto lekë janë. Ka dhe shpenzimet, normal, koston, po. Rrugët, pjesën, mund të themi, le ta quajmë kështu të organizimin, mbështetjet, vajtjet, ardhet, të gjitha këto, pra po, kanë arritur të problemi në një fjalë që ta quajmë mbështetje kryesore dhe të përkrahun. Shpesh herë pjesa e kantos, po e ritheksoj ndoshta si shpesh, është edhe pjesë e vështirë edhe për të performuar, por edhe për të trajnuar. Ç'do të thotë? Nuk mund të bësh direkt këngëtare kanta, apo jo? Jo, normal. Don vite, vite, don pjekuri i zonit e shumë vështirë, as në thënë drejtën, sepse edhe don në skenë kur del për të kënuar klasikën, duhet edhe që të interpretosh, të aktrosh, si thonë njëkohësisht. Në dhe duhet i bësh të dyja. Edhe pse dhe ndosë pikërisht kanton, duhet e ditë të thelbi kryesor kanton, gjithmonë pse një gjanër ka që të vështirë dhe jo një tjetër që farëm një ndoshta me pak për kushtim mund të bëj edhe me lejtë. Ashtë të vërtet, po kanë të e si që thashtë dhe pak më parë, unë dhe që t'hja dhe shkotë në muzikës, po jo dhe më thonë për të kënurë kështë si kënoj tani. Thjesht kam mendur dhe më thonë që të kënoj në muzikës si kënoj të gjithë të tjeret. Por më vonë të më thonë, kur hi në shkollë, mësohë që unë duhet kënoj e impostu me gjërë, në mësë kishtë e vështirësit e veta, por falë zysh timet mërkullushme, që e përshënë shumë zysh rita. A, e kemi pasur dhe në studio po, shumë mirë. Po, ashtë zysh shumë e mirë, edhe me punën e sa që ka banë mu dhe me besimin që ka pasë në mu, dhe më thonë, ma zbuloj, po thonë, këtë talent, dhe më thonë që mund të ke mund edhe mund të vazhdoj shumë sukses në tarëme në këtë rrugë. Mund fakt me përqen shumë dhe nuk jam pëndu heqë, në fillim jam pëndu sepse më duke të shumë e fështirë, por tani nuk jam pëndu farë, me përqen shumë. Shumë, cila ka qenë suksesi që të ka bërë të ecësh përpara, të shtysh dhe normalisht të jesh sot ku do ku je, tash me një zë më të formuar, që pas pak do të dëgjojmë edhe performancën tënde normalisht për të gjithë ata që na ndjekin, por fillimisht, pse vendose me kaq këngulje që unë jam kjo, dua të ecë, dua të ndjekë ëndrrën time, dua të ndjekë edhe pse është e vështirë, dua të bëm dikush edhe pse jo, ta ndërrosh në skenën ndërkombëtare. E kam pas ëndër qysh e vogël. Gjithmonë edhe kënoja edhe nëpër shtëpi, merresha për shembull në telekomandë dhe kënosha. Një gjë u sa gjithë që kryesor ka qenë telekomanda. Po. Edhe gjithmonë thosha pse mos jem unë.
për të kënu, për shumë kishtë një pasion shumë të madhë, edhe uroj që këj pasion që kam unë për këtë këngë, mos mejtë vetëm një pasion për bëtë edhe profesion e të armentime, sepse unë për këtë jam të studiu që të me bëtë profesion. Juve jeni edhe një shkollë, që të është më përpar që së ndoni pikërisht për kanto. Dua të di, ka qënë më e letë për ty të mësosh, ka qënë mështetje kërësor, pra, mund të themi, të ka bërë shkolla, të ka formuar artistikisht, apo jo? Normal, që më ka formu, sepse nuk kam qenë ka që formu me më përpara. Ke vërejtur ndryshime, pra. Normal që kam vërejtur ndryshime. Kjo ka qënë për të më shtjistime. Po. Përveç pasionit të këngës, ka ndër një pasion tjetër, Sabela? Kam pasion. Kam shumë pasion. Ndërta më të zbulojmë, besoj? Ndërta më pëlqen shumë aktrimi. O, aktrimi? Më pëlqen shumë. Po pëse jo mund të lidhet, sepse pjesë e kantos, mos ga boj, ndoshta ju me më mirë se unë e dini, ka edhe pjesën e aktrimi. Që të thotë, në momentin që ditë do të performo, a i gjëndrimi serial, që duhet të mbash, dhe shpirtin s'kejnë, zbulojmë disa, po jo. Aktrimi, shpesh herë kur bëhet fjala për aktrim, edhe ky pak sa një profesion i vështirë, pse si hyret e dytës dhe jo të parës? Se si hyret të dytës, që do të thotë pra pse zvendoset për aktrim dhe jo kampe? Po, se këtu nuk është në një shkollë për aktrim, dhe më thonë, këtu në Mena Shkodrës, dhe më thonë vetëm Tiranë, në Tiranë nuk kisha dhe më thonë si shkosha, por kur të mbaroj këtë mesmen këtu, shpresoj dhe më thonë që kur të shkojnë e Tiranë, ose se kam planet e tjerë, dhe më thonë. Pra që do të vendoshin e të armë, nuk do të alash pas? Ja, normal që do të alash pas. Kjo më e rëndësishme, më e rëndësishme që të ndjekish ëndrën tënde, ose ti kërshutosh të dyja, sepse suksesi i jot uroj që të jetë edhe në vazhdim si pak në të shërbej studioja jonë sonë në Kënaq, ka që të rëndësishme, të jemi me këmbë bëmbar të ashuaj më shtu, bëjmë edhe një gëzuar më mirë, gëzuar, se të shkur më mirë ku vjetë edhe pak verë, normalisht që po. Sabela, një vajzë si bukuroshe si juve, me një talent të veçantë, pasion për aktrimin, këngën, shkollën, edhe të gjitha, besoj që ka edhe atë pak sa pjesën nga sfima, apo jo? Është pak, po e në shkaloj. Jo gjithmonë, me duhet të në shkaloj, por jo gjithmonë, që të thonë nuk ka shumë vajzat të reja që ndjekin do shta atë ëndrën një bëhen dikushin në tojzë apo da që e mëshu, bëhen të famshme dhe pastaj nuk i kushtoj dhe mëndje shoqëris, mi që besoj që juve nuk keni një prea të rapa ja. Jo, absolutisht jo. Unë ecim kam tokë. Kjo është më rëndësishmja. Ke shoqëri që të mbështesin, se të shpesh herë të zgjedhësh rrugën, mund themi të ekranit, pasioneve, këngë, ku përshri këtu edhe televizionin, ka edhe të bryllat të vetë po i quaj kështu. Juve keni hasur gjatë gjatë saj kohë? I kam hasur, por faktikisht në rreth në shoqërori nuk është se kam shumë të hapur. Unë të flasë i qeshi me gjithë si thojnë, që bojnë si e kalove, miro pafshim e kështu, por ngusht, ngusht i thojnë vetëm një dy kam, sërse hapim shumë me personat të tjerë. A ta kësë qenër të kesh mitësin të ndë të ngusht, apo jo që i ndanë gjdo gjë me të besoj edhe pjesa më ndot është në mirë pak, ka zgjedhur Sabela sa të kesh shumë dhe mos kesh shoqërit e afërt më. Po, është vërtet. Po një goditje më mjaft e mirë kjo, pse jo? Sabela, shpesh herë bëhet fjalë që këngëtarët shqiptare mundohen paktën të kopjojnë ato të huaj në thojza. Juve keni pasur gjatë gjithë kësaj kohë një model që jeni munduar jo ta kopjojmë, se ndoshta është pak fjalë e rëndë, por se një idhull që jeni munduar paktën nga ana artistike të ndjekni rrugën e saj ose të tij. Ku kam qenë më e vogël, edhe gjithë të thoshin dhe më thënë që gjason me Noren, Noraj Trefi. Edhe me të vërtet në gjanë shumë. Po, edhe... Mos e ndalur njëherë për të bërë ndo një foto. Ja, dhe u mundosha dhe më thënë që ta imitosha, si thënë. Por tash dhe më thënë nuk është se merën për... Mi ndërësoj një da ime jo atyre. Edhe du me kryu... Se dura ka një tjetër shanë. Po, edhe du me kryu stilin tem, jo stilin e këngëtarëve tjera, dhe më thënë. Duk e qenë se jemi të stili, ku ke dëshirë më sakt ose ku në të ardhmen e shikon vetën? Plasim fillimisht për Shqipërinë, uroj që edhe më vonë edhe jashtë Shqipërisë, por ndalim tek Shqipëri. Unë fakt, planet kam për jashtë. A, zbuluan një sekretë po. Që do të thotë që sa belin do të shumë shpejt nuk do të kemi me në Shqipëri. Në është të vetëm sot marë këtë mesmen. Edhe unë kështu, uroj fatë, sepse ishala, uroj që me të vërtet shumë njerëz, ose mund të themi shumë talente, po përdor më sakt termin e dur, në qytetin e Shkodrës, jo vetëm shumë të rinj, e ka nisur karrierën këtu, por që na kanë bërë krenar jashtë vendit, edhe më sakt, ndoshta kur i kanë vlerësuar atyrit, janë kujtuar. Pse mos kemi edhe unë? Pse mos kemi edhe në studio me ndonjë shpirt ndërkombëtar pastaj? Unë fakt e menoj Vedin
këtë rrymë që jam, prapë, nuk mund alesh, nuk do t'ale. Më është bërë shumë fiksu se si i thonë, nuk e traktoj. Unë është kjo është pasioni, kjo është dëshirë. Po. Tu e gjënë vetën Sabela, ta përmledhin shumë. Sepse në Shqipëri nuk ka shumë, të më thonë, soprano, një dy mund tjene dhe nuk ka si kushtë të rëndësi. Ja shtetë mendoj se kam. Se mendojmë se nuk ka, sepse me të vërtet është shumë e sa kjo që ju dhe thoni, që në Shqipëri ka, nuk është se nuk ka, që ti nuk shkodë dhe ndoshta pak më shumë, por jo aq të njohura, po i quajmë kështu. Po nuk e di, nuk është se pëlqejt shumë, si thojnë. Mund shkojmë vetëm ata që janë shtresat larta, për shembull, ose zyrtar për shkurt për pa një opër. Gjithë shkojnë në tjera, dhe me thënë, klube natë, në këto gjëra. A me ndonë se kemi njërësit e duhur, është një pak sa ndoshta delikate kjo pyetje, por dua ta di për ta staj për ta thënë edhe pse po ta bëj këtë pyetje. A mendon që kemi njerëzit e duhur ose më saktë juve keni njerëzit e duhur për ta mësuar me të vërtet ashtu siç është dhe në vendet e tjera pjesa këndos? Normal. Ka. Pra kjo do të thotë që juve jeni fal atyre profesorëve të nderuar që i përmendëm pak më përpara dhe i përshëndesim në final kaq të rëndësishme, pra që do të thotë njerëzit janë, po thjesht besoj që duhet edhe një lloj mbështetje. Normal që duhet mbështetje, se po spatë mbështetje nuk mundesh me mësu vetë gjitha. Si thonë, duhet 1% talent edhe 99% punë. Kështu që me punën e profesorave, zyshëritë, veçanti. Është çuditshme në pojza, por është mjaft e këshme, sepse me të vërtet, të gjithë nxënësit po quaj shu të shkollës ku juve jeni tashmë pjesë, ose më themi që zgjedhin rrugën e kanë, ose sopranë të gjithë të emri parë që qëndron në kryet e listës këtyre pedagogëve kaq të njohur, që po i përshëndesim me të vërtet për punën e tyre, qëndron zyshërita që kemi pasur edhe në studio, që do të thotë ajo ka ngritën kryesor, qëndron në kryet e listës. Ky hyrë që qëndron mbi pemën këtyre. Po, zyshërita nuk e di. Përveç si raportin të thudë në zonë, si thujmë atë dhe kam rrëpa që shënorë. A shumë e mirë. Gjithë po me të të më Sarabel, ku je, hajtë më sima, ne i knejtë, më thonë, do në shumë që unë të eci për parën. A më thonë gjithë mojnë, një pivetit, shko a ne, shko knejtë, më thonë, më nërë shumë për mu. Për mu dhe për gjithë, më thonë, po më përflasë për vetin. Pra, në të themi meritën kërësoria dhe dikona saja, po jo. Po. Edhe mësusit fort muzikë, i cili më ka vazhdu, dhe më thonë për mani, për sus majramen, ti në përshnet shumë. Ki filluar që në fillor, po ta themi kështu pjesën e këngës, po. Themi aktive në aktivitetet që ka realizuar shkolla, por në këto aktivitetet që realizohen konkretisht në qytetin e Shkodrës, si janë festivali i Lulëbor, e shumë festivale të tjera që tashmë nuk po ndodhin edhe ndërmend, festivali ndërmendje në këtë rast, po. Edhe shumë të tjera kompeticione kaq të rëndësishme. Je munduar ose më saktë të bësh aktive, të trajnosh veten, mund themi të performosh, të njihesh më shumë se të zëri patjetërisht fal Zotit e ke, nuk mungon. Në fakt kam marrë pjesë vetë tek festivali i Pranvera Fest, ku organizua jet, dhe fitova qëmimin e parë, dhe më thëmë bashkë me Ugjen Markun edhe Anës Drizin, të ishtë në përshënë shumë. Dhe në këto kompeticionet të tjera nuk marrë pjesë, përshka këtë zyshëritë, po thëjna, sepse du t'ju përkushtohëm dhe më thëmë vetëm një zhanërit, jo zhanërit tjetër. Juve dëshëroni që të jeshtë tamam e sigurt në momentin që të marrësh pjesë, po kjo është shumë që e mirë, pra, në momentin që ti të jeshtë sigurt 100%, pas taj du t'jesh edhe më, mu themi, më e plotësuar, më e komplementuar, që t'jesht drejt një rrugë që pas taj të dash me shmim të para, po jo. Me ndonë që isha aq e sigurt për drejtë sa vlerësove me shmim të para dhe të konkursi i parë që juve keni marrë pjesë, pra isha sigurt për vetë vete. Isha sigurt, në fakt është bërë shumë shpejt e shpejt e kom për një dit, dy dit, është bërë, dhe më thonë, nuk e përiqa, po për drejtë shpimin e parë, sepse ishe shumë shpejt dhe nuk kisha kohë si ti një gjosh, a kom tjere, që a kom bërë tjere, për shumë, më kupësën, edhe ishte një mërësi shumë e bukur, më kujtohë shumë e mirë. Po, e që po mjësë, ka pasur në cilit e gjosh të tjere, ke dhe gjuar vetën, ke performuar, je vlerësuar, dhe në fund ke marrë shpimin e parë, ku ka më bukur, që uroj gjithmonë ashtu për shpimet e para të jeshtë, se me të vërtet, për çdo artist, por jo vetëm, për çdo person që zgjedh individ ose njëri që zgjedh, qoftë një karrierë të thjeshtë, qoftë një profesion të thjeshtë, sepse të gjitha profesionet janë të mira, por derisa jeni në punë, e rëndësishme është të shkëlqesh, edhe më pak kur ke mbështetje, më mund, më kryesorja. Pak më përpara the që ndoshta do të largohen për jashtë vendit për shkak të një mundësie më të mirë. Ke menduar ndonjëherë sepse shumë këngëtar shkodran, po i quajmë plot gojën këngëtar tashmë, kanë marrë pjesë në aktivitete, kompeticione të rëndësishme jashtë Shqipërisë. Ke menduar pse jo edhe ti të bëhesh një nga ata që më pas vendi jot të vlerësojnë në të vërtetë ashtu siç je për të vlerësuar? Po, kam menduar shumë edhe këtë kam synim që më bë. Kjo më rëndësishme. Pra, ke vendosur ose më saktë të themi ke vendosur qëllim vetes të bësh pjesë e këtyre aktiviteteve në mënyrë që të vlerësosh për atë që je. Po. Normal. Tashmë mund të themi edhe pak na mbetur nga shkolla, po jo. Po, edhe pak.
edhe pak edhe për fundon me iku. Po pse jo? Dhe pak dhe do shpërthej. Do të na vish përsëri apo jo? Normal. Urojm që të kemi përsëri të ngrohesh vetëm studion, por me të vërtetë sepse thash pak më përpara që në hapje e ke zbukuruar studion tonë me bukurinë që juve fatmirësisht Zotit edhe prindërve tu e ke dhe të uroj që kështu në vazhdimësi ta kesh gjithmonë dhe të shoqëroj në çdo hap të jetës. Përmenda pak më përpara aktrimin, ndoshta një ndërthurje e të dyve, një sugjerim nga ana ju në këtë momente. Pse ju të shohim edhe ndonjë nga filma që tashmë kanë dalë, sepse me të vërtetë ndoshta këta filma të fundit. Do të flas për jo. Edhe pak më përpara se vila ta mos më pyesh shumë për pjesën e aktrimit, por jo, ka një nostalgji dhe unë do ta pyes. Në të vërtetë, pse jo mos të bësh pjesë edhe ndonjë filmi jashtë Shqipërisë ku ndërthurën pjesa e këngës, ndërthurët edhe pjesa e aktrimit? Pse jo? Duke qenë se është edhe një talent, një pasion, pse mos ta zbatosh? Do e zbatoj thash. Po që do e zbatosh? Do i bëj gjitha, universale. Që do i ndërthurësh të gjitha, kjo duke qatë. Pra, ma sa kuptuam ne, që nga momenti që kemi startuar dhe deri tani, je aq më themi këmë bulëse që me të vërtet është për të përzuar. Në fakt nuk kam qenë këmë bulëse, nuk kam qenë këmë bulëse. Shfa ka ndëshuar? Po nuk e dim, kapi një zelë. Mos vali të performanca studio. Pa. Po për mirë pra. Kam pse mos bëjmë edhe unë, qa ka në ata më shumë se unë. Atër në mbajmë në natën e sot, me që të shërbet pakti në ato vëndë që të shkosh të përmën që ishte fillim i mbarë në antena televizion e emision natës ndërimit e vitit që unë vendosa diçka dhe aty ishte fillim. Se na premton? Edhe kam premtu, si thojnë, live. Du të me mbajt. Jo, po ne do e mbajm pastaj edhe do ta rikujtojmë në momentin që ti të shkëlqesh, do të thotë se vela nuk e ke mbajtur premtimin. Ja, bash. Ne besoj me këtë këmbulje që keni ju që zotroni që po e shfaqni në studio, besoj që do e mbash deri në fund. Inshallah. Urojmë që po ke ndonjë person të veçantë, ndonjë njeri, ndoshta diçka që don ta lësh në 2017 dhe po ta japim liri publikisht që juve ta thoni, ndonjë përshëndetje çfarë të kesh dëshirë. Pra, mund të përmbledhim një 2017 dhe ndoshta ka mbetur diçka peng, po ta quajmë kështu. Peng. Peng s'm ka me gjo. Ja u thua gjitha. Po, pa, gjitha. Troq. Po, më mirë. Po, i falenderim për familjen time, veçanti mamën. Si veçanti mamën? Sepse gjithë mund që vajzat thonë janë të babit, pra ndaj po të këmë gullë. Me mu ka në nërësh. Ja, normal që edhe babin e du shumë, normal që edhe është mështetje madhe. Por me mamin më shumë sepse mami është më kritikuese, më kërkuese, si thonë, si menaxher. Gjithmonë, sidomos për vajzat që gjithmonë ndonë se është cilësuar si vajzat janë të babaj, gjithmonë nënat janë më kritike. Që do të thotë, gjithmonë një vajzë mundohet që shembulli më të mirë ta marrë të nëna saj. Që do të thotë, mënyrën se si duhet të ndrohemi, si duhet të sjellim edukatën familjare, pra edhe në çdo vend që të shkojmë, për shembull, mua personalisht më pështu që thotë, ta marr edukatën dhe shembullin nënës saj. Dhe normalisht besoj që kjo do të jetë edhe për ju. Apo jo? Po, normal. Sa herë babi nuk kam se të bëhet xheloz? Jo, jo. Pak më përpara the që në vëllain e vogël keni pak sa disa konflikte, ndonë se është pak sa më i dhasmori, po më të madhin. I madhi është në rregull. Pra i madhi të ka përkrahur, ka qëndruar kurrë, po ka themi. Unë vëllat e di çfarë thot në momentin që shoh që të këndon, sepse nuroj që mos jetë për atyre vëllezërve shqiptar, sadopak që janë jo, pak sa. Jo, nuk është. Jo. Vetëm se ka një veskeq, po ja thom këto, se më krason me gjithë tjerët. Më krason dhe më thonë, thot, po, a këtë në ti më mirë se kjo, apo kjo këtë në më mirë se tja? Po kjo duhet shërbej për mirë, krasi. Sa bella duhet shërbej për mirë. Edhe nuk mërvesh, ti mos folë. Duhet të shërbej për mirë, që ti të kryosh atë unitetin të ndë, dhe jo, nuk du t'in qasoj të nuk duhet jemi kjo, pra që besoj që t'ka shërbej për mirë. Dërsa, i vogël, kur shonë të tu këty, bella, po në të kohën. Po, pra ndaj duha të duash më shumë, pra se të pas për kra. Kemë nduar, pëse familje jo, të se vëllezet, kanë trashiguar ndo një gjë ndoshta nga pjesa e këngë, se kanë pasiona, po kanë cilur kresi zhanër tjetër? Vajem, bat poezi, shkruun, i përqen shumë. Mu të bëj këngë të ty, pëse jo? E. Pra një familje artistë është po i quen po, shumë. Po, artistën. Ka thot në njerë motërës që, motër, unë duhet të bëj një këngë, duhet të zgjede, duhet të këndosh këngën ti me të lutë. Ma ka thonë që duhet të bëj këngë, po ai ka qef shumë. Nuk e pranu, ma që s'ke pranu. Ja, ja, kam pranu, po kam thonë më vonë. Edhe i përqen shumë hip-hopin, fakt e këtën shumë i hip-hopin.
edhe rrin të rrepukë në përshpi. E ku kanë bukur se një vla dhe një motër të sjedhin diçka të këndshme, sepse me të vërtet, kur ke në familje, ndonë se vlaj është me i vogën, mos gaboj, apo jo? Dhe zbesoj se ka gjelozi me syrë përshkak, sepse dhe mosha bënd të vetë bërë, vetëm tjesht ka bashkëpunim dhe dashuri me syrë, apo jo? Po, normal. Në shtëpi besoj bën proba përsa i përket ndoshta para aktiviteteve, këndon të ditën, të ka thënë ndonjëherë dua ta di të vërtetën, a madh vërtet, ka thënë ndonjëherë familjarët aman bosën atë çmendë? Po, jo një herë, po shumë herë. Pra është për tonë kujshit i kam qenë në kom. Oh! Pa, në kom ndonjëherë na i zellë kështu. Duke qënë se përmende e zërën, besoj që dhe për ne ditën e sotme do të performosh diçka apo jo? Dhe performaj. Po ta lëtë të zgjedhësh të mendosh diçka, sepse dua më të vërtet, sepse unë e di që ju keni një zë të mrekullueshëm, por edhe të gjithë televizionistët që na ndjekin sonte, dua të dëgjojnë zërin tënd të mrekullueshëm. Në fakt, zërin tëm të mrekullueshëm në kantë, nuk po e nxjerri sot këtu, ndoshta në një herë tjetër. Po ta lëtë të shëndetë, sot është nata e dëshirave, të gjithave, ta fillojmë vitin me këngë të mbarë, po të lëtë të zgjedhësh çfarë të duash ti, edhe pse po zgjedh të këngë. Sa të menoha? Mirë, po të lëmë të mundësh pak sa? Po kënoj këngën e Argentina Ramos, si shqiu. A, një komentarja ime preferuar, se në drejtë e pas teje. Arsye pse zgjodha, nuk e di, si është merdhe. Kënga, dhe ndoshta nga që e dëgjon edhe më shpesh. Kur je gati mund të fillosh, po të dëgjoj me shumë kënaqësi. Po. Si do jetoja unë, pa të prekur, pa të folur, pa të parë. Unë lutësha për ty, të më kishe ti në zemër sa do pak. Dhe sa herë që më takonte, vetëm më emociononte, ishte si një ëndër që shikoja rallë. Sepse mua s'më përkiste, ajo ëndër që po zhduke i dal nga dal. Si një shitike, në çdo pikë më vrisje, a mban mend, ike ti si ike, dhe në zemër kishe, akoma të. Bravo, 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 bravo! Mua kanë filluar të më vinë mesazhet, më thonë dua ta zbuloj patjetër, kërkoj një djesë prindërve të Sabeles. Ta fiku tashmë ekranin. Një bukurofsh si Sabela, është dashuruar? Jo. Kur që keni fatin të dashur babaj do të më vras mua pastaj. Ja, ja, ja. Që besoj, por një vajzë ka që mrekullueshme, si uroj që të kesh. Po pse jam ka që mrekullueshme, nuk e kam që. Se pretendoj shumë. Mos vall, kjo është kryesore për vajzat e bukura? Pa. Zbuluam një sekret që do të thot, pra, nuk ofrohet dje botë, them kështu se thon, kjo është e bukur, këndon, do të jetë ndonjë më e madh, por jo. Siç e patë edhe nga ekrani, është shumë e thjeshtë, është një vajzë e këndshme, është veçare, por që babit mos më dëgjojnë këto momente që do të thotë, jo, vajzën e dua për vete. Allo uroj që të marrësh njërin që ti do, dhe ajo është më e rëndësishme të ndjesh. Kako, kako. Po po, normalisht. Dje karrierën, dëshirën, jetën tënde, përkushtoj shumë sepse pastaj gjërat edhe gradualisht do të rrjedhin dhe normalisht edhe ti do të jesh personin tënd në krah që do të mbështesë dhe do tjetë, mund themi, mbështetja më kryesore për ju dhe normalisht për atë profesion që juve keni zgjedhur. Dua të di këngëtarët tënd preferuar shqiptar, ndoshta ndonjë person të veçantë, pse edhe të huaj, nuk e di se... Shqiptar është Alban Skenderaj që më pëlqen shumë. Edhe lidhë me muzike klasike, më pëlqen Inva Mula. A, Inva Mula. Shpesh herë këngëtarja Inva Mula normalisht që vlerësohet nga artistët, sepse për zërin që ka zgjedhur, por ndërkohë që nga këngëtarët mund të themi jo shumë të vjetra në moshë, por në profesion, shumë e akoma i qëndron besnike, akoma i qëndron besnike, të ka qëllon du njëherë të atakosh, pëse jo? Ja, si herë. Dhe urori që të kesh mundësin që të atakosh, dhe të ndjekësh rrugën e saj. Mila, në rastët kam betur edhe diçka për të thënë, një urim, qëfar të duash, ti pëse jo për familjen, shoqërinë, miqtu, qëfar të duash? Jo, rëj njërë gjithve, gjithë shqiptarve, pa përjashtim, mësuar vitin e ri, qoftë një vit
sa më mbar për to, për suksese, paqe, dashuri në familjet të tyre. Edhe unë personalisht, por jo vetëm, dhe stafi Antena Televizion të uron ty personalisht gëzuar këtë biçë dhe pak një ata mbetur. Jeni një staf shumë i mërkullueshëm, me të vërtetë u ndjeva si në shtëpi bimenit, mërkullueshëm. E ku kam të bukur që sot ke lënë një shtëpi tjetër dhe ke ardhur në shtëpi tjetër të pritur natën e ndërrimit të viteve dhe pak orë kanë mbetur, që uroj që 2018 të jetë një vit plot sukses dhe të kemi në Shqipëri dhe në studio që të performosh suksesin tënd. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve. Ta mbyllim një gëzuar? Një gëzuar patjetër. Pastaj kur të hyjë sigla që të rishihemi, përse i pas pak ne do ta pimë në fund, por qëndrojmë pak sa si vajza, kështu të mirë. Pa. Ndërkohë gëzuar dhe faleminderit edhe një. Gëzuar, kënaqësi. Ndërkohë të dashur të shkuas, ne do të shihemi vetëm pas pak. Qëndroni në shoqërinë tonë.